Malavezzi, që është shef i shefave, master shef i master shefave. Faleminderit. Dhe unë e ndjek, nuk e shtoj, unë vetëm tregoj faktin që histori. Ti të ndjek kudo. Kemi histori të gjatë, që kur e kam njohur. Tani do të tregoj atë që ai e quan Sumizura, si me thënë vendin e bërë si për të. Është kënaqësi personale që ndodhemi në Tepele dhe kemi bërë një strukturë shumë të bukur. Akomodimi ashtu dhe restoranti pasticeri ka disa pjesë shërbimi. Ky është ndodhemi në kuzhinë, kjo është kuzhina kryesore. Kuzhina kryesore nuk të kam. Është një nga kuzhina më kryesore që kam. Do të thotë se unë e quaj të madhe, po kjo është unë kujtova. Është fabrik në logjikë, është fabrik, një mini fabrikë e vogël. Mini fabrikë e vogël. Nga këtu kemi ndërtuar tre doma frigoriferike. Atëre, nuk po di nga ta filloj, sepse unë pash nga xhami dhe kujtova se ishte vetëm kjo pjesa këtu. Jo, ti kemi, më tregoj. Ne kemi ndërtuar tre dhoma frigoriferike. Njëra nga këto këtu është shërben vetëm për mëngjesin e hotelit, nuk janë të përzierë fare restoranti dhe bari. Pjesa tjetër është për... Kjo është vetëm për mëngjesin? Vetëm për mëngjesin. Është një staf i cili meret vetëm me mëngjesin e hotelit. Këtu kemi përsëri dhomë tosa frigoriferike, cila shërben vetëm për restorantin, edhe për bari kryesisht. Dhe pjesa tjetër është... Këtu është frigoriferi ngrilës, e cila ambalazhon produktet e kryesisht restorantit, hotelit. Do duhet ta kaloja radhën, këtu pash një zonjë, tani sa po vinim, s'është më. Këtu është një në gjungë kulinare që quhet brezier, e cila është një tenxhere e madhe, që ne përdorim për të bërë supa, kryesisht salca, kremra. Tani në këtë moment po shoh koka qingji. Koka qingji, ne marrim lëngun nga kokat e qingjit dhe bëjmë një lloj pace të pak të moderuar. Domthonë zgjem kokat e qingjit, marrim lëngun me perime, përsëri fillojmë të nisim përsëri. Po i merr parcën labëriz domethënë, ëh? Ne mundohemi të bëjmë më të mirë. Dhe po ekspozon parcën e labëriz. Mundohemi të bëjmë më të mirë. Çfarë gjeva iri? Të gjithë më kanë thënë, unë jam shumë vonë, nuk gjithë disa vonë jam unë që vijesh. Ne kemi një vit. Një vit, që këtu është Gjevairi Labris. Një nga kuzhinat më të jashtëzakonshme. Po ja thot një njëri që nuk e një shumë mishin, po ajma një të bukurë. Ne kërësisht e kemi dhe rëndë si mishin. Se po bëhet aty për shambo? Ta të jesh një nga pjatat më të shqitura. Më të shqitura. Kjo është një nga pjatat më të qyra. Nuk po e prekse. Është një pite tradicionale e zonës, në logikën tonë e vërë, ose kulaç, si mund të quajmë, me qofte qingji, me një krem kosi, kritamo dhe gjethe kaperi turshi, dhe një salc kosi të aromatizuar. Përsëri dhe gjethe aromatike, majdanos, kopër, mente të përzira dhe karota turshi, fasule suzeza. Do me thënë, ke edhe kulaçin e labëris, edhe mishin e qingjit, edhe mishin e qingjit të labëris, po në një formë tjetër. Kjo është ajo që presim ne, për ta bërë labërin internacionale. Dhe këtë bën ky hotel, e bën dhe fontare, sepse ma do mëndja që të ruaj ke pa fond. Kryesisht ka 20-50% janë tuaj që mund të janë dhe kalimtarë që u bën kur. Po gjen booking, e gjen booking e gjen. E gjen booking, ju treq struktura, ju treq pjesa akomodimi dhe mundohen që të kalojnë sa më shumë gjatë. Mishin ku e merrni? Mishin e marrim nga zona vetëm. Vetëm nga zona, vetëm nga zona. Do të them, unë kur erdha bëra një vica. Kështu që me siguri, dhe të mendoja ku shikoja rrugës, ato s'ka bakti, s'ka këtë, ajo ishte baktia që vjen këtu, e zonave të Kurveleshit, e Progonatit dhe Nivicës, nga ajo baktie, nga i bulmet që ti se ke para së në ndër. Po, shikon të mujtofit e belenës. Me shumë kënajsi, kam prekur dhe vetë edhe stane dhe bagjo. Ose shkore për stane, po, kjo është ishte shumë madhe. Bagjo dhe stane. Ka diku dhe 27 stane, më falë, bagjo. Kanë kërësisht produkt shumë të mirë bio. Ne mundohemi që të zgjidhim nga secili, nuk është se kemi bërë s'kemi një veçantë. S'kemi bërë marrëdhënie me asnjë, por bazhot janë shtuar tani që juve u shtuar puna si funksionon, domethënë. Jo, kanë krijuar interes se si do ofrojnë produkt më të mirë, ne marrim e kontrollojmë, zgjidhim atë që ne na intereson për të sjellë në restorant. Po fal, të ndërpreva e di. Vazhdo se ne këtë duam që ti të të shohim çfarë do bësh. Por ishin bazhot që pam rrugës. Kjo është fura tani. Është fura me qymyr. Kjo është fura me qymyr. Që bëhet gati kjo kofsha. Kjo është fura me qymyr.
kofsha është gatuar për 4 orë në full në temperaturë shumë të avashët dhe ne e përfundojmë për të marrë ngjyrën dhe për të marinuar e përfundojmë të fura me qymyr. Ka një temperaturë diku te 4-500 gradë dhe karamelizon pjesën e lëkurës. Se që po ikëm, tu brënda ta shof pak që kemi? Këtu është ajo supat me truj qingji, trahana me truj qingji, atë që po shikonim pak më përpara. Këtu është trahana me truj qingji. Po, trahana me truj qingji. Do me thënë, janë të gjitha, po super, super të përpunuara. Super të rafinuara, super elegante, është... Ne sjellim në mënyrën tonë më të mirë dhe në mënyrën tonë më të... Normalisht të transmetuar bukur... Dhe kur thua truj qingji, ti me ndonë ato pjatat e dikurshme. Jo, jo, ne kemi sjellë në karakterin tonë profesional dhe personal, që gjithçka që ndodhë këtu tjetë specifikuar vetëm për hotelin. Qa po bëhet tjetër? Këtu është pjesa e salatave. Gjuli po bën një salat me patate konfi që janë të pjekura në vaj ulliri, një pudrë me vaj ulliri, një krem djathi me djathë të tymosur, edhe kërpudat të marinuara. Karqofi nga një e këtë Italisa e këtë të zonës, e pash arginar rrugës. Kjo është e mbledhur dhe e marinuar, e marinuar e gatuar një temperaturë të ullët për dikuta e një orë në 90 gradë, domate jashtë zemërkau, kafi nok, edhe një vaj. Të gjitha të zonës. Të gjitha të zonës. Dhe marinimi, perla me uthull balsamike, të cilat kur qanë, lëshojnë atë marinimin e... Gjentish, vetëm ti mund të bëhe këtë që, ta them me gjithë shpirt. Ne përpiqemi dhe gjithë stafi. Vitrinën e labëris mund të bëhe vetëm kyshef kuzhine. I cili nuk është nga labëria, se ti nuk je labë, apo jo? Me origin, nëna po. Nëna po, a më që ke shku të ka thirur më maja atëre. Çdo gjë që ndodhë dhe stafi në çdo lloj profili. Stafi është i... Gazona. Nga për shumë, nga të Belina? Nga të Belina jeni? Ha, e të Belina, keni gatuar në njërë në diku tjetër, apo këtu për është parë në Gendi? Këto pjatat veçanta e kemi vetëm nga Shef Gendi. Tani ju vetëm gatuar dhe po i promonë. Edhe i promonë. Po të ishtë mërgjit gjitha të promonë. Falimderit shumë. Falimderit. Atëherë, ky është frigoriferi që ti më thua ke ushqim për sa veta në ditë? Të paktën 1000 veta ne kemi gjendje, minimumi 1000 veta. 1000 veta. Në çdo gjë. Është... Je gati për 1000 veta. Ne... Ty të vinë 1000 veta në ditë? Po, dhe nëse do vinë, nëse nuk është se kemi asnjë problemi, çdo gjë është kemi një dhe... kemi kuzhinën e përdorim dy lloj formatesh. Është një kuzhinë që nxjerr ushqime dhe një kuzhinë tjetër një pjesë kuzhine që përgatit ushqimet. Çdo gjë është racionuar, çdo gjë është racionuar, e kemi të ndarë apo shuar. Është e bërë gatin për para, që ti t'esh gati për shtë qërë. Po, është do gjë ndarë, ndarë në racione, tu kemi supat... Më dhe nuk është t'esh mishi i pa përpunuar. Jo, t'esh ne përpunimi i merë ko, pa tjetër, dhe ne arim në fazën që ne duam në mënyrën përfundimtare. Kjo është një karpaccio gjeli. Karpaccio të gjitha të bëra gati, në gjithë shka gati, nuk bënosh për asë që. Ti e kërkon dhe e të vjen të avolim. Tu kemi troftë me zonës, të marinuar, të ambalazhuar në racione. Troftë vjosës? Më duk si salmon norvegjes, e kuptoni qa është gjosa dhe e kuptoni, zë me thënë, të kesh të dish të tregosh gjosën në një qese, me tropë. Kemi këtu... Se kërkojnë jo vetëm mishë, se përflasim edhe për mishin, por është... Ne kemi... është labëria dhe gjosa. Së fundmi kemi futur 2-3 pjata që ka nën produkte peshku, se më shumë ka njerës që nuk është se konsumojnë ushqimin. E kështu për të arsye kemi dhënë një mundësi tjetër. Jo më shumë se 2-3, sepse këtu specifikohet vetëm për mish. Dhe jam një mundësi propunimit, shijeve të mishit, teknikave të ndryshme, pjatave të ndryshme, përsa i përket vetëm mishit. Po vazhdo kërësisht... të kërësishtu, unë do bëhem për qese, kështu që ikim nga frigoriferi. Wow, shikoj se unë me kostë në dorë, po shikoj që shkëm i mos, kështu. Është kush-kush, përsëri është një nga pjatat më të preferuara. Sa e bukur. Kush-kush me kërpudha të egra. Me kërpudha? Me kërpudha të egra. Kus me kërpudha. Lën kërpudha, është edhe kurkum, safran. Edhe safrani dhe kërpudha dhe kuskusit qita. Ja ta shofë të mamë si bëhet. Ata një vë kërpudha.
Asa bukur. Është i zonës, djali? Djali po, po. Bravo. Djali është i zonës. Ku ke shumë për para? Ku ke punuar për para? Djali ka nisur profesionin moshë të madhe dhe ka marrë shtu me shumë qefë. Po pse? Nuk e shumë kushinjerën për para? Po ku punoje? Mëse më rështë? Në policia private, imam. Nga policia private u kthyer në kuzhinë. Bravo. Sa nuk ndodhte u ftohtit e Belenës. Rëndësi ka që janë përkushtuar shumë punës dhe në kohë shumë të shkurtër brenda një viti janë nivele shumë të mira. Bravo. Ma, se cili nga këtu është nga zona nuk super i të gjithë të zonës. Gjithë nga zona nuk është se kemi sjell dikë të blerë nga jashtë. Nuk e marr askënd. Asnjë, do të thonë. Të gjithë të zonës të mësuar. Shiko, këtu të mëson vendi. Unë tani mund të mësoj të zëkosin. Në kushtin e zonë tjetër, po kush e ka? Kozdele. Kozdele, çfarë si është? Është sapo ka dal, sapo ka dal, është i bërë në këto kosha këtu. Kozdele. Kozdeleve të labëris. Çfarë bëhet këtu? Nuk bëhet tjetër kum. Po tregu akoma, sepse është momenti që aty po gatuhet, çdo gjë është live. Këtu jemi në një proces. Në këtë moment kemi kofsh shingji, në cilat i bëjmë në fur. A, këtu nuk është e që mirë? Kofsh shingji? Po, këtu e në fur. Këtu e në kofshet e shingji në fur, që bëjmë një temperaturë për disa orë në avu. Sa shumë që bëjmë një kosisht, në shpjot atë? Ato një mi veta që diskutonim. Një mi veta në ditë. Kjo është fabrikë. Fabrikë, e tamë që është fabrikë. Mini fabrikë, mini fabrikë. Fabrika e labrisë. E cila ka dhe vitrinën më të bukur që mund të kishte kërkuar në njerë Laboria dhe Vjosa, gjithashtu. Dhe ne kemi ardhur këtu, për Vjosa. Është mish apo peshk? Këtu e në kroketat me mishin e qingjit. A, kroketat me mishin e qingjit. Këtu e kërkojë fëmijët apo të gjithë? Jo, të gjithë. Këtu e bënd me i bechamel për sëri me lëndë mishi. Dhe mishin e qingjit ishi gatuar një temperaturë për sëri të ullët për disa orë. Ne i ndërtojmë në kroketat me një bechamel. Në basë e kalën në procesin e skuqes, kemi një pure patate dhe pudrë me vaj ulliri për sëri. Këtu për sëri kemi... Këtu kemi një formë për sëri me mishë qingji, të cilin e kemi presuar dhe gatuar për 12 orë në 72 gradë. Pastrohet qafa e qingji, fiqen, gjithë damarët, gjitha pjesët e forta. Presohet, e kalëm një pres, edhe gatuar këtu për 12 orë në 75 gradë. Më tej përjet, ambalazhohet, paketohet, që ti është dhe gjithë standarte dhe në... E pavesushme, kur e mendon që ke bërë atë rrugën e Nejvicës, ke parë ato stanet, në gjendje naturale, dhe kur e shikon në këtë mënyrë këtu, gjithë produktet... Tu besoj përfundimi. Tu fillon të kuptosh... Jo, këtu të ne, të tavolin është përfundimi. Në tavolin! Atere, kjo pasta është me... Me trofë lumi. Tani unë po shastisëm dhe për të qka tjetër. Sotria atje ishte nga Golëmi në mjedisi ekspert, ishte bërë guzhenjer pasticier. Ishtë police, ishtë police. Në rojë private, është bërë i qanë pastë me trofë lumi. Qa po e që? Dëshira, dëshira. Ti e magjistar. Dëshira, dëshira, dëshira. Mirë, ti ka tuaj në shpinë për pare se të të kojë gjeti. Më dhe kështë qepë, po nuk e dhjetë atë regojë sa të përqente. Tani i ke profesion. E kupton që farë ndo? Kjo është ujftot i labëris, për magjira. Lërë më pëse të lërë është e lumi. Në gjëja me bukur që ka ndodhër, të shprejnë atë që të vinë vetë, në dhe me ndimën tonë të vëthën të përshtatën një profil pune që të abinë maksimalisht më të mirë dhe këndo. E jashtë dhe konshëm, kjo është procesi i shëndërimit dhe procesi i shpresës. Kjo është e vetja mënyrë se si ti të dhirësh më të mirë në vetës. Me mjeshtra si Shef Gendi, në vëndë si ujftot në të pelet, edhe pastaj me lënë të parë si kjo këtu që qatë e thuash, qatë e thuash. Magji më vete, shundi më vete.